është identifikuar një tjetër bashkëpunëtor në vrasjen e 66-vjeçarit Behar Sofia. Ngjarja e ndodhur në qendër të Tiranës në 25 shkurt të këtij viti. Ai është 45-vjeçari Bujar Leza, banor i fshatit Larushk të Krujës, i cili ndodhet në qeli për ushtrim dhune në familje. Mësohet se gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka vendosur ndaj tij masën e sigurisë, arrest me burg, e cila i është komunikuar në ambientet e burgut në Tiranë. Mbi 45-vjeçari rëndojnë tashmë akuzat e vrasjes me paramendim, mbajtjes së armëve dhe municionit luftarak, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave penale në kuadër të organizatës kriminale. Burimet konfirmojnë se Leza dyshohet këtë pasur rolin e ndjekjes së lëvizjeve të Behar Sofis deri në momentin e ekzekutimit të tij. Për atentatin janë të arrestuar si pjesë të njëjtit grup kriminal edhe Leonard Xhixha, Skënder Vathi dhe Giuliano Visha, ndërsa ekzekutori ishte Ernej Çyti. 66-vjeçari Behar Sofia u vra mëngjesin e 25 shkurtit të këtij viti në qendër të Tiranës, pran piramidës. Ai ishte e pronari disa bizneseve në zonën e stadiumit Dinamo. Sofia ka qenë i dënuar jashtë Shqipërisë edhe për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike.